Ekipet e EV në Maqedoni punojnë në sanimin e defekteve të shkaktuara në furnizimin me energji elektrike nga Monti Ilik, që dje përfshiu pjesë të vendit. Zëdhënësi EV në Maqedoni Atanas Kovacevski informojnë se ekipet e përforcuara janë gjithkund në ato vende, ku ka probleme në furnizim apo ndërprerjen ku shfrytëzuesit nuk kanë furnizim të mjaftueshëm me energji elektrike. Siç deklaroi ai, më shumë probleme në nivel të tensionit të mesëm në rrjetin distribues u shkaktuan në rajonin e Shkupit, Manastirit, Tetovës, Gostivarit, Kërçovës. Problemet të caktuara në furnizim ka pasur edhe në rajonin e Ohrit. Në rajonin e Shkupit, si shta i në Saraj, matkë është vendosur furnizim normal i energjisë elektrike. Mbesin pa furnizim me energji elektrike Vulkova, Ormani, Novoselsi, Pat, Stenkovci, Momin Potok dhe Zlo Kuqani. Në rajonin e Shkupit në Blas të Poshme dhe në vendkalimin kufitar Blas ka probleme me furnizim me energji elektrike, ndërsa fushë e Tophanës dhe Vizvegova në rajonin e Shkupit janë pa furnizim të energjisë elektrike. Në rrugë të caktuara në qytetin e Shkupit, edhe pse janë sanuar defektet në trafostacionet, nuk është lëshuar tension që të munden ekipit e NBU-sjellësit dhe kanalizimit, si dhe shërbimi zjarfikës të intervenoj dhe të mund të pasrojnë bodrumet dhe atë vënde kritike, ku ka lymërisht nga uj dhe mbeturinat. Në rajonin e Gostivarit, probleme furnizim ka në Nikoforov, Leunov, në rajonin e Manastirit, Germia, Baci, Zhivjan dhe në Brod. Ndërsa në rajonin e Orit, ekipet intensivisht punoj në evetimin e defekteve në Berov të Poshme dhe të Epërme dhe Kuratic. Në rajonin e Korçovës, në Zajas, Tarfivin e Epërme si dhe Samokov. Në rajonin e Korçovës, pa furnizim me energji elektrike janë Slatina, Krushevi dhe Topilnica. Në rajonin e Tetovës, ekipet punojnë në Shipkovic dhe Brodec dhe Selc. Në pjesën e Trasës apo rjeti distribuesi cili furnizon me energji elektrike këto vende të banuara. Në rajonin e Shtipit, Karbinc dhe Tarinc janë pa furnizim me energji elektrike.